Rritja e çmimeve ka rritur edhe të ardhurat në buxhetin e shtetit. Vetëm për 4 muaj, në arkën e qeverisë kanë hyrë 284 milion euro më shumë se sa e njëta periudhe e një viti më parë dhe gati 100 milion euro më shumë se sa plani i buxhetit 2022. Por këto para duket se nuk po shkojnë për të mbështetur shtresat e prekura nga rritja e fortë e çmimeve. Agjencitë qeveritare po hapin lum tenderash nga më të çuditshmit për shërbime që nuk kanë të bëjnë fare për përballimin e krizës. Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit e drejtuar nga Mirlinda Karçanaj, po prokuron gati 18 milion euro brenda pak muajsh për përmirësime shërbimesh elektronike. Skema e preferuar nga Akshi është nëpërmjet procedurave teknike, të cilat kuptohen pak ose as pak nga publiku i gjerë. Më 20 maj, kjo agjenci ka hapur një tender rreth 3 milion euro për përmirësimin e sistemit të gjobave të policisë rrugore, integrimi me radarët e shpejtësisë dhe plotësimi me tableta për policinë e shtetit. Së sa e domosdoshme është një ndërhyrje e tillë, nuk saktësohet në dokumentet e tenderit, por e sigurt është që aktualisht çdo policë rrugore e mëson në kohë reale se sa gjoba ka secila targ, pa pasur nevojë për këto përmirësime me vlerë 3 milion euro. Ndërkohë, përmes një tenderi të hapur më 17 maj, do të shpenzohen rreth 820.000 euro për sistemin e artës digjitale për hapësirat publike, të mbuluara me kamera sigurie në rang vendi. Por nuk mbaron këtu, pasi Akshi ka menduar të shpenzojë 1.5 milion euro të tjera për përmirësimin e regjistrimit elektronik të vaksinimit për Institutin e Shëndetit Publik. Tenderi është hapur më 16 maj, ndërkohë një sistem i tillë në IShP është instaluar dhe është aktiv që në vitin 2011. Seria e tenderave të agjencisë drejtuar nga Mirlinda Karçanaj vazhdon me prokurimin prej 960.000 euro të hapur më 12 maj për përmirësimin e sistemit të regjistrimit të targave të huaja. Në më 4 maj, është hapur tenderi prej 1.7 milion euro për përmirësimin e sistemit të gjendjes civile, ndërsa më 29 prill, është hapur tenderi prej 1.4 milion për sistemin elektronik të menaxhimit të vizitave dhe hyrje-daljeve në burgje. Prokurimet vijojnë me tenderin e shpallur më 26 prill nga Akshi, me vlerë 1.1 milion euro për përmirësimin e sistemit LIMS për Institutin e Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë. Po më 26 prill është hapur një tjetër tender i majm prej 2.2 milion euro për ngritjen e qendrës së operimit dhe monitorimit EGOV. Më 24 mars, Akshi ka acelur tenderin mbi 1.3 milion euro për mirëmbajtjen e sistemit informatik të menaxhimit financiar, ndërsa 16 shkurti ka qenë data e hapjes së tenderit rreth 1.2 milion euro për përmirësimin e sistemit të barnave dhe pajisjeve mjekësore. Mes këtyre tenderave, ka edhe prokurime të tjera në 1 milion euro të zhvilluara nga Akshi, duke e çuar totalin e faturës nga shkurti në maj në gati 18 milion euro.